tash një kas ka qenë. Ka zot me lotë. Ua, sa të fort dhe ke lëvosh, më të shplake sa të zotë të rrëgë, si e atë si pi. Sa të rrëgë, më kuam. Qiran se kejtë, ju vinë të larta drita të rrëgë. A ma të keqen kondominua. Ha më ti, si se majte lojën, të ala ke lojë ka ngellë. Ti ma lojën e luleve 4 vjetë dhe s'ma do t'i... E në një biset shumë të që më lash brinjët sot me do. Dhe... Të se... E bëm e inventarën, që se do që shkojnë që i kërë. Më rrimo, bëm më kështësi. E bëm më... Kapë ndorën e ditët... Basta, ju me në vajde. I me tajnë e nuk me dhe një rrugë. Të bje patatë. Të gjatë të rrugë. E me zinë më rrugë. Ja të rrugë. Po me një. Të kërë e bajnë nuk me. Më të pisho që ti nuk i ke parë që ne hangri njëri sukurit, e shkretja ishte një fermerit, edhe bërë e la lungon një dha shokur se nuk në shokur. Unë kam një të jam qa me piru të hangri, nga të për e mësira, nga ta me dykshu, nga ta asalatës, që... Se nga që arrivo në tavolinë kam baruar ata të më dhejnë se nuk... O, e të më të më meke, sa. O, zëmër, që atë të themë? Më meke. Kësa kam qeshë që parë të vërë të ashtë? Më shplake, sa të më ke pëtë për rogë, për dritat, për... Kudi dhe? Me që hame, që api. Dionisit? Kjo, kjo, që letët. Më shplake, vdicja. O, sa të më. Qa kam qeshur? A vam bëj krushkë, bërë. E, bëj krushkë. Hamër buçko. Këta nga cmo që buçko. Se lëshon të shurde. Ti që po të se... Kur zjojnë bebja sot do më gjesë. E shkreta. Kur është pasta jëmë, kishtë e këtuar dhe makarona i kishtë. Pasta jëmë, e kisha fshirë shumë mirë, për më shpeqe. Shumë kisha fshirë shumë mirë, sa kisha fshirë shumë mirë. Sa shu nuk e shance. Pra ku bënen aty me? Pra ku bënen? E, mi. Ku është ta pasta, i thash, më s'kish preza. Êshtë tretur, është tretur, zemra, po të themë, qa ke, wow, kur ka kaluar e i sot me tretjen e fundit, edhe ma bëri mua këshu që me demek, mos kish presa, zë mua më buqenin shumë ato të djeshmet, që ishin ca gjyra të mira, që i kësha i qyra ty me njën dhe i kësha mbuduar, dhe për më njëse, du më thonë, ishin shumë nga shtonë. Për tretje? Kaloj tip thoma ato, shëbo, bosh fare, tip thoma, edhe e buqenin edhe me k Po valere pas ka lënë fort, sot? E ka lëshuar shumë të fort, a i shkreti vetëm për i qante, s'kish lidhje me tretin. Dhe ku e ktheu që me dhe me... Që s'kam që bëjë? Mos kërko, s'kam që të të bëjë, se këto ka mbetur. E që të bëjë, ma bëdhje këto ka... Po këthia mu pa... E dhe unë e kuptova që dujë që vitëm ga ato të... Që u dërguan. U shkriva, po të se, me lotë. Këqarë. Êshtë të janë, nuk e dhjënë. Me latë kam qeshë. Janë ashtu. E, e bja një këshu. Sa të bukë e keni busjeshë, Dani. Në kemi të orë qeshë me të. Gjatë gjithë kosë që, po gjatë kosë isha duke kërcyrë? Ja, ja. Mua për tretjesh. Ishte për sot në mëgjes, kam i qesh me lotë. Isha më duke për në i gjekshë?
Por kalove me ato pjatat, me ato boshet, me ato qutret. Edhe që po bëja kështu? Po mi tregove mua që kalove dhe bërë. Që e kësime kokën dhe me... Që me dëmërë kësë kej gjoj, ka një qita janë e esë. Ja ke për kësaj pra. Ato, kalove. Më bërë me dëmërë. Edhe këto... Ikën. Për tretje. U tretën. Yeah. Ta meri uj, prapë një që në bëhi këna ne. Po, uj po shkemi marrë, mërë të mamë. Sa për të t'i ke nga jo frigoriferi, jam nga hik, lajme të mendë, kej frigoriferi. A do një uj apo dy? Ja, do uj ti, do uj, Elsa. Jo, falim dhe. Jo, vëtë mund. Hajde, buç, kaj që shumë dhe pak. Në shtrimat e dera ato, me inventarin e pirunjve. Jesu. Të rapë shumë biri. Oh, më sotin. Jo, thashtë se përqeshën me kërcimin, sa? Jo, jo, për dhe atë, po, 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 ishte një, për jo, për... O, dhe, për të më ditë... A e në që ditë, o? O, zotë! Me mëzafirin... Mëzafirin... Ishte gëllë shokate, gjithë e ishte shokate... Se është tredur në një pjatë, një gjithë të vëtëm për mërtetit... Gjura... E shifë... E më shifë të mu. Ato vitën shkumë dhe shifë. Dhe pas të e kur mbeti i pjata në dokë. I dhe dhe pjata. Nuk është gjokë. Skena që kam parë. Ati pjata. Hop, shkumë dhe aty. Balua. Hop. Ua, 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 ua. Nuk di. Absolute. Asta kam qeshu me ju, se të zohë. Kam e qërë dorën, da nuk kam është presa. Unë kotin blesë në prejma to. Se ti se të kur të zhjohë. Blidhe, blidhe, blidhe. Po e buka që ti unë me këto të keqen, didi, këto janë të paprekur. Dhe kemi për një selektim. Një seleksionim perfekt. Ti nuk e ke i den. Ato me ato, këto me këto, u bë një punë, që qatë të them. Sa u këtheva në alozin sot. Ciao, hasta luego, te saluto, kompanjeros. Po të them, sa u këtheva nga alozin. Kalov, kaloj ky. Ishën tre gjithë. Me dhe me syrë. Me dhe me kë. Se a i që atje kur unë me këtë, se po ndimonte. Dhe a i e pa dje ndoj që qështjen. Që mua më përgjeri shumë ato gjithë. Edhe i që a i që unë, ua, jo, këtu ato, dhe a i e pa. Edhe a i shkrit i punë të me kokë, se që dhe me nërva dhe shumë dhe me kote ke. Po nuk flisnim, se bendonte që nominimin e ka nga mua për fajtim, edhe nuk flisnim që e shumë të vërzitur. Unë këshua, shua, aj, me turin, se unë isha armiku i përbetuar, dhe ndërkohë më blidja që të rëmbëllësirat. Na, na, për ju për nesën më njështë, jo, kjo shua e më kjo pula, jo, mos ma ishti këtë. Edhe aty dhe. Bëndë e këshu ishë kërti që shikon të. Si me dhe me kote ke. Edhe se vetëm që s'plisnim, po do më kish pjetur, kur e ke turnin e lopës? Po ti thoja në mëngjes, o kote ke, se unë të mëngjes e kisha. Dhe vajta në mëngjes. Së gjithë ma. Po të sen, është asgjësuse. Me qëra fjalla nesër do ju bëj fasule se kam unë radhën negatë. Në zëma një radhën gjithë banjë. Isha la mos të elmatisë, e një unë dhe bebi gjia. Dhe unë isha, kur isha e po flia gjumë, isha në dhomë të gjumë, isha e po në më drekë. Dhe që që më kapi veshi për ndarin dhe detyrave, edhe dhe gjova në guzhin, bebi gjia dhe elca. Dhe gjova, unë me vete dhe thashu. Të pak të në qiljeta dhe, ose bebi gjia dhe qiljeta, ose kupton në një buçko dhe darjana dhe...
Ne të dyja, do me thënë, unë dhe bebizja të gatuajmë për 16 vjetë. Duke për shumë tërtinë. Qa të të themë, dhe shumë të erdi, dhe ja këtu i thashu, më i tjekë e seriosisht, ju jeni të sigur, i thashu që ju 16 vjetë anesër do ani nga mua dhe nga bebizja. Ajo tha, ua tha, nuk e mendova, e, thashu, është qik problema jo punë. Që ljeta tha, se do vitë të ndimojën. E zgjidhëm me fasulet, besoj që të më dalin shumë të mira. Po për 16 veta, kemë janë 2 kile fasule aty. I vëmë në ujë që shumë. Për 16 veta është shumë vështirë. Unë ato kam alë, se unë gatuaj sa të duash, po jo për 16 veta. E di, po jo, është problem kjo puna për 16 veta. A shumë, kuantiteti është shumë i madhë. Do me thonë, jo për gjë, po nuk i regulloj do të asasit. E kam kuptua të asasit. A zhjëra, të shumë e vështirë. Ako për në këmë cëtë pak një ju, që për shumë në unë lazanë cëtë do t'in... Sa bë, dy tava bët? Dy tava. Po me një ledhe i qikë për darë për ëmbrëm në dhe. Në kërë u futa që pash ragun, me a kishë futur në një tengjere kaq ky, ishte kjo ajo aty, bajta vetëm e pash, thash i ka unë, ky s'ka për t'ja dalë cëtë, për 16 veta këtë ragun. Se si a bërë, te lo gjuro, nuk e di. Shumë harqë. Po më të prej dhe i pjatë për e lërë që i lërë shëtë. Aty është se mos... Aty është... Më ruaj pjatës dhe e sërë e këtë fshikë. Ashtë aty? Ashtë aty. Aman të keqen modra. Mos më lëvizni. Të bim na një... Se është, do me thënë... Këtë ke groshë një, se më kështë... Bravo! Love you, bravo! Do të ajtë të groshët, bravo! Kë? Ragun? Atër një pjatë ragun që i ka avancuar se kishë shumë dhe i ka fut frigorifer. Êshtë mishë i grirë? Po, mishë i grirë. Kemi bëjnë të nxërë me fasullë me mishë grirë, një të nxërë e bëjmë pa mishë të gjësë sahau. Oke, bëjmë shpjajdi. Jam me të pëshira. Një bëjmë tipike tradicionale. Oke. Po, të dy të nxërë do të banë grosh. Se fryen ato, nuk në dalë. Se fryen ato, në delë groshëm, në derdhët në sopë. Një kosisht, një këtej një ndej. Nësë është të nxërëve më presion, se më të nxërëve më presion, ndryshonë në qikë situatë, dhe bënde shpejtë ato. A, zëtë. Bo, pëllot, ja talë për ajër. A, mësë jemi mërzitur dje, na do leqeshur sot. Kam qënë në nërëve dhe në darë. E pash isha, mërzitur. Ua, një nullë kretë herët, sënë. Një nullë kretë herët, sënë. Kanë fjetur herët? Një nullë gotë, ha, ditja? Një nullë kretë herët, gotë, një nullë. Monedën nuk e gjetën, no? Jo, a i Egzoni dhe Artemisa përdukoj. Akoma? Nuk e shindë dorë? Bravo, ju qoftë. Bravo, valaj. Kisa tjetër përshë të punë në betë. Shumir. Ti për i këni ishe e të fletu? Jo, o kur shajti, fuzim një të kërkuar në të dhja. Unë si a bërë.